Ju u përshëndes, mirë se vini në edicionin informativ të orës 15 në Report Televizion. Unë jam Besmira Pelushaj. Ju ftoj të njihemi fillimisht me disa nga titujt kryesor. Zyra Europiane kundër mashtrimit ka nisur hetimet pas dyshimeve për abuzim me fondet e dhëna nga Bashkimi Europian për Shqipërinë, instrumentin i parë 2 në vitet 2014-2020. Buxheti total i programit është 94 milion euro, nga cilat 71 prej tyre vijnë nga Bashkimi Europian. Ndërprerja e përkohshme e financimeve vijon deri në përfundim të hetimeve. 4 apartamentet e sekuestruara prokuroria e posaçme i konsideron si pasuritë përfituara në mënyrë të palishme nga Arben Ahmetaj përmes shitjeve fiktive dhe parave të dhëna nga bosët e inceneratorëve Mirel Mërtiri dhe Klodian Zoto. Në relacionin për kuvendin SPAK tregon skemën e përdorur dhe faturat që sipas akuzës vërtetojnë se Ahmetaj ka bërë korrupsion dhe pastrim parash. Policia kontrollon banesën e ish-deputetit Rahman Rajan në Kruj në kërkim të djalit dhe vllajt të tij të shpallur në kërkim për dhunë ndaj banorëve të Borizanës më 6 korrik. Përveç dy të afërmve të deputetit, nuk gjenden edhe 4 të kërkuar të tjerë për dhunën barbare në lokal. Gjatë një takimi me banorët në Kryevi dhe Rion Veliaj tregoi një mesazh që kishte marrë nga kandidati i opozitës për garën e 23 korrikut në Rogozhin, ku i kishte kërkuar para që të largohej nga gara. Por Veliaj tha se Partia Socialiste nuk bën pazar me askë. Ministri i Arsimit dhe Sportit e Viskushi pas mbledhjes së qeverisë tha sot lajmin e miratimit të skemës së kredit studentore pa kolateral fizik që mundson studentit mbulimin e tarifave të studimit dhe kostove të jetesës gjatë studimeve të larta. Injekti rekord ka shtuar komplikacione tek qytetarë që shfaqin kryesisht probleme kardiake. Vetëm në urgjencën e QSUT-s paraqiten çdo ditë mbi 300 pacient. Problem betet ulja e moshës së pacientëve që shfaqin këto probleme. Eliminimin e Partizanit nga Champions League, trajneri i futbollit Ernest Gjoka, duke folur në Report Televizion, e konsideron një zhgënjim që vjen nga kampionët. Ai thotë se Bate Borisov nuk ishte rivali pa përballueshëm.